Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka organizuar një tryezë diskutimi me ekspertë të fushës, ku ka diskutuar në lidhje me programin e ekonomisë. Basha në fjalën e tij qëndroi dhe njëherë zotimet se do të bëj taksën e shesh 9%, e cila sipas tij do nxis krijimin e një modeli të ri ekonomik për vendin. Ekonomia shqiptare vuan nga vendimarrjet jo transparente, të cilat favorizojnë një grusht njerëzish që gëzojnë pozita monopoliste apo oligopoliste në tregun shqiptar, përsa mund ta quajmë akoma një treg funksional. Një ndër synimet e këtij programi është nxitja e sipërmarrjes dhe teknologjisë së informacionit. Dhe jo më kot, ndërhyrja më e madhe e planifikuar në programin ton është ajo aftësimin profesional të nivelit më të lartë euroatlantik të mbi 25.000 trinjve dhe trejave shqiptare brenda katërvjeçarit me të ardhurat mesatare për të paktën 2.000 euro në muaj. Ndër të tjera, Basha theksoi se do të rrisë standardin e jetesës përmes politikave ekonomike për qytetarët. Në shpalosjen e programit, dy tryeza ekspertësh i kushtuan vëmendje të veçantë familjes shqiptare, gruas shqiptare, rinisë shqiptare, pensioneve të personave me aftësi të kufizuar, jetimve, sepse plagët sociale të vendit sa vinë e thellohen. Kryeu së djathtës ka theksuar se takimet të kësaj natyre i japin shansin të njihet me elektoratin dhe të dëgjojë drejt për drejt kërkesat e tyre. I luftës kundër korrupsionit,